Imbrëma, mirë mbrëma dhe japra mbas një jave intensive, ja ku u takuam në kuicin më të shikuar në botë, koha jote filloi. Pra, sot jemi këtu në studio, do të jemi me dy kampionët tanë në fuqi. Ata janë, siç dihet, siç njihen tashmë, janë Zoti Altin dhe Zoti Elton, ose ndryshe, siç do të njohim sot me Nofkat, Kodoshi dhe Mistreci. Le t'i ftojmë në studio. Mbrëma, mbrëma Kodosh, mbrëma. Mistreci zërvon aty, nuk ka nevojt, mja për shdorën zërvon aty. Atere, paka shumë situata do t'jetë kjo. Për para se të themi situatën e konkurentve tanë, do t'desha t'ju pyes Kodosh. Si jeni ndjerë këtë javë? O, shumë mirë, edhe mami më ka thënë edhe shokët, nxirja gurmazin Altinit. Shumë bukur. Është e vërtet, sepse siç po thoja, situata është paka shumë kjo, pra Kodoshi ka në konton e ti 58.000 euro. Ecë aty! Të lumt Kodosh, duket që ju po e ruani me të tëra fuqit, po e ruani sta... Lën e derave? Jo, sta... Po e ruani status quo-n tuaj, Zoti Elton, po, dhe Zoti Altin, i cili ka në konton e ti vetëm 1.000 euro, që me zi i fitoj, javën që shkoj. Do doja t'ju pyes edhe juve, Mistrec. Juve, si jeli ndjerë këtë javë? Unë bas gjë unë, apo do thyë e makull? Jo, nuk unë bisë një asgjë, nuk rezikon një asgjë. Atere, jam ndjerë shumë mirë, në fakt e rëndësishme është të marrë pjesë, se pasta e do doja të falenderoj e organizat... Mjafton, mos ta falenderoj, shumë mjafton. Mjafton, Zoti Altin. Atere, pa umbur ko, le të fillojmë lojën tonë. Do të fillojmë me raundin patatja e nxehtë. Pyetja e parë është, çfar a bëjnë kur nuk njihen mirë me njëri tjetrin dy eskimez? Po, Zoti Altin? E shkojnë. E pa sakt, Zoti Elton? Thu e nakullin? E sakt, pra dy eskimez, thu e nakullin, pra paratë e Zotit Altin, a i 1.000 euro që kishte, tashmë nuk është më. Zoti Altin ka vetëm 0 euro në konton e ti, 1.000 euro që tuaj, Mistrec, sa po e mori Kodoshi. Falenderit. Atere, vazhdojmë me pyetjen e radhës, kujdes, loja po bëhet e vështirë. Janë 59.000 euro në konton e Kodoshit, edhe 0 euro në konton e Mistrecit. Beratit. Mistrecit. Kujdes, atere. Peshkojnë, qëfar ishte kjo përgjigje idiote Mistrec? Peshkojnë. Seriozisht e keti? Po. U thashë dhe është rëndësishme të marrësh pjesë, po për të përgjigjur? Ashtu? Atere, le të vazhdojmë me raundin patatja e nxehtë. Pyetja radhës është, ku andodhet sasia më e madhe e peshkut? Po, midis kokës dhe bishtit. E pa mundur, e sakt! Falinder! E sakt! Juve sa po fituat 1.000 euro, Mistrec, vazhdojmë me raundin çfar bëri tha. Kujdes, këto pyetje vlejnë 10.000 euro. Atere, pyetja e parë është... Çfarë bëri Kristofor Kolombi me njëherë pasi hodhi këmbën e parë në Amerikë? Po, Zoti Altin? Hodhi dhe këmbën e dytë. E sakt, e pa mundur. E pa mundur, Zoti Altin, sa po fituat 10.000 euro, nuk ka mundësi. Kujdes, mbajni mirë se kush e di se që mund të ndovë me ato euro. Pyetja tjetër është, kujdes, çfarë a do të thoshte Freudi nëse do të ishte akoma gjallë? Po, Zoti Altin? Sa pas kam jetuar, më vla? E pa mundur, e sakt! E sakt, pra parate Kodoshit, sa po kalua në konton e Mistrecit. Edhe, ti, Zoti Altin, mos bëj gafë më të kërcesh ashtu si Mistrec.
Pra jemi 0 euro për Kodoshin dhe 79.000 euro për mi... Kutruri fare. Mi strecin. Kujdes. Tali do të kalojmë të kraundi, dyshimi dysh. Kujdes. Dy pyetje. Dy lojtar. Një i dyshimt. Një stërdhom që... Star. Atere. Pyetja është kjo, kujdes, është një round me pyetje dyshe, ku gjithë se cila ka pyetje, vlen 10.000 euro. Pyetja është kjo, çfarë është, kujdes, vëmendje këtu publiku, ajo gjëja me dy sy dhe 120 dhëmb. Po, zotë Altin? Krokodili! E sak! Por, çfarë është ajo gjëja tjetër me 120 sy dhe me dy dhëmb? Po? Një autobus me pleq! E sak! Faleminderit! 99.000 euro shkuan kështu pra për zotin Altin, edhe 1.000 euro dhe zotin Altin do të shkoj në shpi me 100.000 euro të ti. Nuk e dim nëse do të ndodhë kështu apo jo, zotin Altin, mos u gëzoni ashtu si mistrec. Pyetja e fundit është kjo, kujdes, kujdes, zotin Elton, kujdes, keni shumë që keni ardhur? Jeni këtu me ne, pesoj, zotin Elton, kujdes. Që nga përgatitur, do këtë vjedhur pyetje, të ka mundësi. Atere pyetja është kjo, pse veçmas shkruhet e gjitha bashk? Dhe të gjitha bashk shkruhet e ndarë? E ndërkohë që zoti Altin mendohet... Të mendohen pra një sekundë, Mendohen, s'ka problem sa duash, deri javën tjetër, bashk na... Grive nga lekët. Natën e mirë.